Dhe në përgjësi dialogu bën bashk Petkoviqin dhe Bislimin, ose Bislimin dhe Petkoviqin për sëri në Bruxelles dhe atë në një vjetorin e arritjes së marrëveshjes Ohrit, zoti Gashi. Për një vjet tani po del Bashkimi Evropian bashkë me përfaqësuesit e Shtetit Bashkuar të Amerikës janë të pakënaqur me dy palët, përfshirë këtu edhe palën kosovare, cili është koment i juaj. Për cilën pjesë? Për një vjetorin edhe për takimin e sotëm. Po është marrëveshje arritur në prill të vitit kaluar dhe pastaj në mars, po ashtu në Ohër e përsëritur është kulminacioni i procesit të ndërtimit të asociacionit komuna me shumicë serbe dhe ndryshimi bazik i strukturës së këtij asociacioni. Zoti Kurti, pasi që pasë ajo që ka bërë është gabueshme, mundu me çdo kohë, në çdo mënyrë me sabotu marrëveshjen cilën e kishte bërë vet, po fatkeqësisht ajo marrëveshje, siç janë edhe marrëveshjet paraprake, tashmë është detyrim për Kosovën. Është detyrim për Kosovën sipas sabotu me çfarë zoti Gashi? Me çdo veprim të Për shembull edhe kjo e dinarit, si vendimi edhe vendimi i dinarit është një lloj sabotazhi, një lloj pengese që e vendos. Besoj që duhet me pas pak kohë për me elaboru. Do të kemi kohë sa doni, po. Me e sqaru atë që ka unë përmendaj. Pra, deklarimit e drejtanishme se qeverit paraprake kanë bërë lëshime të jashtëzakonshme për asociacione të tjera të tjera, kanë qenë vetëm deklarime publike dhe politike për konsum ditor, me të cilat zoti Kurti ka ardhur në pushtet, dhe pastaj me ardhen e tij në pushtet ka vazhduar të njëjtën logjik të diskutimeve dhe të ndjekjes së një situate. Asnjëra prej qeverive paraprake dhe asnjë aktuale nuk kanë pas dëshirë dhe nuk kanë dëshirë me bëj asocionin. Pra kjo është një vërtetë e përbashkët për gjitha qeveritë. Të gjitha qeveritë që nga viti 2011 tek ne, janë përballë me një situatë të realitetit politik dhe realitetit në teren dhe të kërkesave të bashkisë ndërkombëtare për përfundimin e një procesi nëpërmjet dialogut. Por ajo që ka karakterizon këtë qeveri, pra qeverin Kurti, është se në vazhdimësi ka kriju situata në cilat bashkësi ndërkombëtare i ka qitë para faktit të menaxhimit me kriza. Duke filluar me krizën për dokumentet, me krizën për targat, me krizën me aksionet në veri, dhe në vazhdimësi çdo 4-5 muaj janë rigjeneruar krizat dhe bashkësia ndërkombëtare është dashur merret me menaxhimin e krizave dhe jo me esencën e problemit. Tash këtu mund të kemi diskutime të ndryshme, a ka qenë mirë që ka kriju kriza apo është dosht me gjithë zgjidhjen. Mendoj se në aspektin e lojrave të përditshme mund ta konsiderojnë militantët e tij se ka qenë zgjidhje e mirë, por në aspektin e vizionit politik dhe orientimit strategjik dhe interesit të vendit, mendoj se ka bërë gabim, sepse zoti Kurti si asnjë qeveri tjetër më parë ka pas një administratë afirmative njohëse dhe përkrahëse për Kosovën. Pra presidenti Biden ka qenë përkrahës për 40 vite Senat dhe Kongres i Kosovës, dhe po ashtu si zëvendës president ka pas disa vizita në Kosovë dhe ka përkrahë jashtëzakonisht shumë Kosovën. Pra shquhet për këtë karakteristikë dhe nëse ju kujtohet në diskutimin e tij në kohën kur rrugës nga Ferizaj për Gjilani vendosej emri i djalit tij Bo Biden, i cili ka shërbyer me ushtrinë amerikane në Kosovë, ajo pa thonë edhe një fjalë pikë që mua në atë kohë isha prezant, pa të bërë shumë përshtypje dhe e kujtoj edhe sot kur tha çdo i lindur Biden e ka për detyrë nga familja që ta vizitoj Kosovën dhe do ta ketë testament me veti Kosovën. Po, absolutisht. Pra, kjo tregon e ka patur personal. Po kemi tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës Gashi, është një situatë e re, është një dinamikë e re dhe kjo dinamik nuk është pozitive për Kosovën, marë parasysh që zoti Escobar duket i frustruar. Sepse nuk po mblejon me kryidejnë, kushtrim. Po, po të... Po, me kryidejnë do të me mbrite pika ku po, s'ka ndodhi, s'ka dha rezultat. Zoti Gashi, unë jam gazetar. S'ka dha rezultat sabotimi. Unë e di që ti e gazetare, do në më nëzirë s'ka dhënë ti, po unë një politikan... Jo, unë nuk duha nëzirë s'ka dhënë.